është rezultati i deri tani shumë i mos bidhjes tuaj civile? Tani unë nuk jam, unë nuk mbaj fatikisht kështu agjend se sa rezultati ka, por realisht të flas për ditën e fundit, u pushteti, ndi vetëm që pushteti kundër mua, në sensin që edhe kur do ti që më zihesh, më të bësh debat, nuk lën ata. Pra ka një gjë që nuk shkon, pra që ndi një siklet të strukturës shtetërore, sepse nuk shikoja në një arsye të madhe, sepse në për të flasë për ne që ishim të sheshi Wilson, do të kishte gjitha të forca policore, gjitha të shtytje ndaj deputetëve, apo të përdorja ujë dhe gaz lëtësieve. Dhe që më duk një absurditet shumë i masë, sepse nuk parte asë njëri që të hitë në korë, do qofë dhe një ofendim ndaj policisë, apo ndaj dikush tjetër. Imagino pas taj që kusur kishim ne, por dhe njerëzit që pini kafe në lokalet gjetur ndaj aty lloj vandalizmit policor. Kjo që mendoj që diçka po zgjedh, që qeveria nuk është aq komode, sepse po të ishte komode do të marrin më pyetë fillimet e tyre që ishin të hekra nga kryeministria e linin lishë, sepse mendonin edhe dinin kishin marrë më çështë do të kishte akte apo kishin besim në vetvete ata që sot ai besim besoj se te qeveria nuk e ka më. Për efekt që edhe deputet që kanë qenë përfshirë apo ministra të tjerë me radhë, sot e gjenden ditë për ditë më shumë të akuzuar. Kjo, ndoshta kjo ka ullë dhe cikë qëtësin e qeverisë, për ju shikoni nga këto të fundit komunikimet që vëndelë që nuk ka ngellë zyrtari lartë që ka pas në dorë diçka për ndihmuar bandat kriminale, kështu që mendoj që qetësia, dhe qetësia kur humbet duket pikërisht në këto gjërat e vogla, pra. Që të shtysh, do ju bëj, një pyetje shumë konkrete, duke qenë se kemi edhe zotin Elezi, edhe zotin Shabani në studio. Do e nisë me zotin Shabani, si do të abinit një si Partitë Demokratike, a është më tepër që ju, zoti Koreshi, i përkisni një brezi të ri politikanësh me një tjetër mendësi, pa diskutim që keni dhe frymën perëndimore duke qënë se dhe keni studiuar jashtë, të bindni zotin Shabani që të keni një aleancë para zgjedhore. Më pas, do të keni pak më të vështirë, besoj, me zotin Elezi duke qënë se ju një në themel. Edhe njerë, që ofse thua si sa i mirin me zotin Shabani, gjekollaj shpet, një shtërëngim dore dhe i pare në sy, me nga akë burnor, por më kam fjallë që ofse thua sa i mirin, pastaj si parti, pa ne thashtë që duhet kuptojmë ne më akuretari njerë se ku jemi, pastaj më vënd në vit të delegohet të sa i mirin, apo t'i kusht tjetë të zotin Shabani. Por e jetë visu, atë e që zotin Elezi e ti miqë i gjenezë. Shui që unë them, e para një duhet kuptojmë ne, vetë, duhet kemi ne kontakt dhe para me zotin Berisha, pavarësisht duhet jam mundësin ati dhe brendë familjes për këto ditë, sepse është dhe për ta përtyrë me një situatë tjilë, për shdo një rinë në nivelin umanë është diska e fortë. Shui që mendoj që nga e hana duhet kuptojmë dhe ne se qëfar strategjit duhet ndjekim dhe sa duhet nga pysin ne aji për strategjit që duham ne tjere të ndjekim. Sa do të nga pyesi ne, zoti Berisha? Po prandaj të thashë, që këtë thashë, duhet pyesi çdo deputet, çdo kryetar partije, se si e mendon perceptimin me gjithë. Dhe sa i do ju dëgjoj pasaj, do i marri parasysh kërkesa tuaja, edhe oferta tuaja. Jo, nuk është problemi se nga mire për jo. E para është që nuk është rëndësi, se unë jam i bindur dhe e këthjellët, që kur jeni partit politike ka që të madhe, sa që është partit demokratike, nuk mendoj që çdo pretendim dhe çdo ide të çdo kujt nga ne, se prevalon shumica, absolutisht. Ideja është që debati duhet të rrihet, ide duhet hidhen, pra duhet flitet me njëri tjetrin. Kjo është ndryshimi vetëm që unë pretendoj, që pretendojnë çdo deputet në këtë moment, sepse nuk ka pas një komunikim të shpesht, apo me ja thënë gjë, sepse së mësë së të Berisha në shpimë të kevan me mira, pra në sensin njërzore, mbështetëse, tjemë rrë. Po përbërën e kartolina, në të shasë dhe fund viti? Jo, në doa drejt për drejt për të drejt. Po, zëti Shabani, mi që e morët fjallin, po. Telbi është këtu që nuk është që është e qa kemi nevoj ne, po unë njësë me premisën qa ka nevoj se cili, këtu në këtë vënd 34 vjetë ta e kanë gjetë gjuën, e kanë gjetë gjuën me njërës që e kanë akuzu për vrasje, për përdënime, e jo më me njërës të tjerë. Telbi është qa ka nevoj Shqipëria, dhe Shqipëria sot ka disa kriza themelore. Dhe kriza e parë është që të rindë, nuk e shonetarë me tyre këtu. Dhe kjo është një krizë sociale, po është një krizë ekonomike, se të hikën a i brez i cili duhet të ndërtoj vëndin, pra që janë mjek, ingjinier, gazetar, pedagog,
të cilët do paguajnë taksa, të cilët do shohin të armën tyre këtu etj. Tani pse ikin këta? Një pjesë e madhe e këtyre ikin sepse tregu është kapur. Pra, nëse ata duan të merren me biznes, është i njëjti oligark që merret nga Orizi tek Floriri, tek rrugët, tek portet, tek nafta, tek çdo gjë. Në çdo sektor nuk konkurron dot që të hapësh një të kesh një supermarket, gjë që shpesh të rinë tanë bën kur shkojnë jashtë. E dyta, duan të ecin me punë, duan të punojnë diku. Të gjitha sektorët kanë nga një çift ligar në krye, i cili ka aty 34 vjet, mund të ketë bërë manovra, nga dekanësh bërë rektor, nga rektor shef departamenti, nga këtu rektor etj. Tani, këto dy gjëra kërkojnë shkulje me themel, kërkojnë që në parlament kemi një paket anti-oligarki, që të thyem këto monopolet në treg, të hapim konkurencën në treg, fuqizojmë biznesin e vogël, dhe në çdo sektor tjetër do duhet që të vendosësh mandate. Pra ke qenë një herë shef departamenti, aq mbaroi. Ke qenë një herë kryetar partie, ke qenë një herë kryeminist, ke qenë një herë, pra të gjitha funksionet që të ketë çarkullim elitash. Këtë nuk e bën dot as Sali Berisha, nuk e bën dot as Ilir Meta, nuk e bën as Edi Rama, sepse është kundër interesit vet. Kësh rrënja e problemit. Pra çdo lloj bashkëpunimi me këta të tre nuk e zgjidh problemin shqiptar, mund zgjidhi karrierën e secilit nga ne, por nuk zgjidh problemin themelor të shqiptarëve. Dhe kjo është arsye pse njerëzit i kanë kthyr kurrizin politikës, sepse nuk flet për ta. Pra unë isha në protestë. Do shkojnë të votojnë ama? Unë isha, por nuk shkojnë pra një pjesë, dhe kjo është sfida jon, konkurrenti jon nuk është as Sali Berisha as Edi Rama, konkurrenti jon kryesor është mos votimi. Sepse ata votues që mund ta ndryshojnë situatën e kanë humbë besimin. Dhe kjo është. Ata që votojnë pa diskutim që në këtë rast favorizojnë majorancën. Pa dyshim, stagnacionin. Pra ata votojnë që gjërat rrin siç janë. Pikërisht. Dhe kjo është sfida që kemi. Por kjo sfidë nuk zgjidhet dot me këta që janë rrënja e problemit, sepse ai që Shqipëria të ecë përpara, Sali Berisha duhet të jetë një njerëz i zakonshëm. Këtë s'doj. Që Shqipëria të ecë përpara duhet Edi Rama, më kupton, të jetë përballet me ligjin njësoj si çdo njëri tjetër. Këtë s'doj. Dhe nga që ka hallën e vet, vuan Shqipëria. Ç'a ndodhi gjatë diktaturës komuniste? Për një vil atje ke bloku u do Shqipëria. Se aty në burg rrit ai, s'kishte ku shkonte Veroja, ai kishte izoluar vendin, në çifej se mos e vrisnin. Pra prapë te vilën e atij u doj gji kompjuter. Dhe tani, për vilën e 2-3 njerëzve, po digjet një kompjuter. Këtu është thelbi. Pra, ne na duhet të kuptojmë që duhet digjim karrierën e 2-3 njerëzve që vendi të ecë përpara. Këtë ka nevojë Shqipëria. Po ju ofruam këtë dhe ne përpiqemi t'ju ofrojmë këtë në çdo lloj mekanizmi, me çdo lloj koalicioni etj. Po ofruam këtë, pa dyshim që Shqipëria ka shpresë dhe unë jam i bindur që do të ketë shpresë. Këta janë në fund të ciklit. Po ta fokusoni fushatën. Këtu. Ke këto gjëra. Po pra, si te luftën e pabarazisë. Fokusoni, si do e krijoni qasjen tek elektorati? Pra do shkoni të takoni qytetarët. Atëherë, shiko. Sepse mos harrojmë që ka edhe kategori të ndryshme shtresash. Pra duhet të përshtatesh, të flasësh me një gjuhë sa më të qartë, sa më bindëse. Ju e dini shumë mirë sepse jeni tashmë në rrugën politike e politikës dhe e dini se çfarë duan qytetarët. Pra në 2021-shin, 3 muaj mbas u regjistruam, se u themeluam si parti, morëm pjesë në zgjedhje. Prapë ka përcyem atë pragun elementar, në 2023-shën u dyfishuam në gjithë zonat ku garuam, pra kemi një lloj eksperiencë. Çka kemi me sondazhe renditeni? Çka kemi kuptuar? Ne është profili i votuesit ton. Profili i votuesit ton kryesisht nuk është votues militant. Pra tifoz, që ti e merr, e mbledh në stadium e çon këtë etje. Në përgjithësi janë njerëz të cilët të votojnë, të ndjekin, të mbështesin, ka rast edhe kontribuojnë financiarisht, por nuk të vinë nga mbrapa. Dhe për këtë arsye, struktura që kemi ndërtuar ne, i shkojmë ne votuesit. Pra, i shkojmë, ne kemi shumë, kemi ngritë disa pika në për qytet, ku dalim me flepalose, kemi stenda, flasim me njerëzit, angazhojmë, nëse ata duan i marim numër telefoni, që mesaj, i marim telefon, i bijem dyerve, pa i bezdisur njerëzit, pa tjetër, i bijem dyerve, nëse dikush përgjigjet angazhojmë, nëse ajo i lëmë i flet palosi aty, kjo është shumë e vështirë, gjithsesi, ëh. Pa dyshim që është e vështirë, por ka pasur një rritje progresive. Një gjë që unë kam vlerësuar shumë në 2023-shin nga analiza që ne i bëm votuese ishte që 100% atyre që na kishin votuar në 2021-shin na votuan sërish. Dhe pastaj sigurisht u dyfishuan. Pra do thotë, ne nuk e kemi zhgënjur votuesit tan. Ky është ankthi i më i madh. Ata që na kanë besuar, mos nuk keni patur as pushtet, ëh, sepse zakonisht gjiko ka disa mënyra për të zhgënjur. Ne kemi parë këtu aktivistë shoqërisë civile që e kanë zhgënjur publikun. Pra, kanë dalë kundër kompromiseve që bëjnë pasere, patjetër. Ose e kanë ndruar, e kanë drejtë. Fiori deshat theksoi vetëm diçka tek vështrimi që e pa zoti Shabani, e pa shumë zbutur situatën. Që do të thotë 30 vjetësh ngritur një
Në këto 30 vjetë është ngritur një sistem. Dhe ky sistem që është ngritur në themel ka pa ndryshkushmërin, sepse në mënyrë ciklike se cili para ardhjes ka pas një gjuhë, jo vetëm një gjuhë, po një lumë akuzash ndaj kundërshtarit dhe me ardhjen në pushtet i ka fshirë këto akuza. Dhe ky lloj cikli i ndodhur ka ndërtuar zinxhirin e pandryshkueshmërisë dhe sot ka treguar që pikërisht në themelin e betejës tyre që sot e kanë me drejtësi, dhe duke qenë se themelin e tyre e kanë duke qenë se në themelin e tyre e kanë me drejtësinë në një farë forme, ato janë bërë pjesë të njëjtit front. Pra sot kërkohet, sepse gjendja elektorale është e tillë, pra një grup i madh njerëzish të djathtë, edhe të majtë, po edhe të patjetër që edhe elektorati i gri kërkojnë një front që t'u bëjë ballë këtij sistemi. Kurama dhe Berisha janë pjesë të njëjtit sistem, për shkak tashmë edhe e kanë shpallur edhe me vepra këtë, se në rastin e dy votimeve në parlament, mbylljen e listave dhe amnistinë, ligjin për amnistinë, dhe kjo tregon që ato tashmë elektorati, kjo pjesë e elektoratit që analizova në të tre grupimet, kërkon që të ketë një blok i cili pikërisht i kundërvihet pikërisht edhe Ramës edhe Berishës. Sepse nëse Berisha do ishte në pozitat forta, të bërit opozit, jo me fjale, por me vepra, pa tjetër që do ishte një periud shumë e vështirë, dhe do ishte shumë e vështirë edhe për partit e reja, po dhe formimi një poli, i tili do të zinë të vend elektoralisht. Ata shme janë gjithë premisat që edhe partit e reja, po edhe një krijimi poli, një poli unik që të përballet pikrisht me Ramën dhe Berishën, se me ta tashtu, përse që duhet marrë më në analizë dhe në konsiderat, është domosdoshmëri dhe është dhe nevoj për përfaqësimin e gjendjes e opozitare të shoqërisë. Diçka të fundit për ta mbyllur, zoti Korreshi? Nuk kam asgjë të fundit, do mendoj që shoqëria shqiptare meriton shumë, por sistemi elektoral nuk ta lejon, kështu që ndaj që ishte do të, kjo vetëm me këtë do të bëhet thirrje më së pari gjithë miqve dhe shokve, se do të doja që të gjithë partitë e vogla, pavarësisht se kanë elementë të jashtëzakonshëm ose lëvizjet e vogla, unë mendoj që do të bëjnë llogarit nëse i marrin apo jo, jo për të qenë fitues, që nuk është bëhet fjalë, por të bëjnë llogarit nëse mund të marrin apo jo mandate. Në të kundërtën, duhet të bëjnë një përpjekje të fundit, pavarësisht gjë se sot është me këtë themel madhe është Edi Rama, dhe ta kryjm debatin dhe duke qenë në parlament me njëri tjetrin, po dhe brenda llojit në opozitë. Por derisa ne do të jemi kështu të shpërndar, element të jashtëzakonshëm, parti të vogël ose i natçor, siç janë sepse me vetëm djathtët krijon parti. Të tjerë po shikosh në këto 34 vite vetëm të djathtët janë mërzitë dhe janë kanë bërë parti të tjerë. Që do të ose me bindje djatha ose po diun që kanë qenë ka pas një lloj lidhje ose janë konservator, unë mendoj që duhet me parë që mos tikin votat kot. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj. Faleminderit zoti Elezi, faleminderit zoti Korreshi, zoti Shabani, shumë faleminderit që ju kisha prezent në breaking. Ju uroj një fundjavë sa më të këndshme. Kalojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.